Zoti Bytyçi, një pyetje të fundit edhe më falë, sepse ne u zgjatëm dhe kjo është temë që na tërheq jashtëzakonisht shumë. Një pyetje të fundit dhe e kam kuriozitet duke qenë se ju jeni studiues i marrëdhënieve ndërkombëtare. Arsyen pse fjala vjen këto 5 shtete nuk, të Europës, të temi nuk e njohin Kosovën? Dhe pse, sepse këto janë 5 shtete që kanë bllokuar Kosovën, le të themi, për tu për integrimin e saj më pas në OKB edhe në në NATO. Si e lexoni këtë si presion të BE-s apo thjesht mos marrveshje midis shteteve? Ato se cila i ka arsyet individuale, por arsye se kjo situatë ka zgjatur kaq shumë ku disa anëtarë BE-s nuk e njohin Kosovën, është mendoj si pasojë e mungesës presionit për shembull nga SBA-ja apo shtetet si Gjermania që të ndryshoj ajo situatë, pra që ta njohin Kosovën ato shtete. Edhe ajo pastaj përdoret si presion mbi Kosovën për të mendoj për të bërë kompromise dhe fola më herët për atë traditën ku BE-ja ka pasur sukses në politikën e jashtme duke i bërë presion Kosovës si pala më edopt që të lëshoj për edhe të nënshkruaj marveshje dhe të izbatoj marveshje që pastaj i ka quajtur si sukses të vetës BE-ja, por që kanë ardhur si pasoj e presionit mbi palën më të dobët. Dhe ai presion sigurisht se ka sukses edhe për shkak se mungon njohja e këtyre shteteve. Po, kjo është ideja. Kjo është ideja, do më thonë, që pse nuk është presioni fort mbi këto shtete, në mënyrë që Kosova, pasi te i kalon këto gjëra, bëhet antari NATO-s, bëhet antari OKB-s dhe fiton, dhe themi, sovranitetin e plot fjalës. Po, kjo është, do më thonë, Kosova vazhdimisht është në ndjekje të njohjes, do më thonë, edhe vazhdimisht ka bërë kompromise duke e ndjekur njohen nga këto 5 shtete, njohen nga Serbia, por njohje që nuk ka ardhur kur. Edhe është shfrytzuar ajo nevojë e Kosovës për njohje më të mëdha, për t'i imponuar kompromise të ndryshme, dhe kjo situatë ka zgjatur dhe në një moment, dhe më thënë, ka është rritur paknësia të qytetarët dhe është ka tash domethënë një kërkesë për reciprocitet në kuptimin që nëse Kosova si imponohet të zbatojë një marrëveshje, duhet të imponohet edhe Serbisë. Dhe është parë që edhe tash me nënshkrimin e marrëveshjes Bruxelles-Or nuk pati asnjë premtim që do të ketë njohje nga këto 5 shtete. Domethënë rruga vazhdon të jetë e mbyllur për antarësim edhe në BE edhe në NATO, edhe nëse Kosova e zbaton marrëveshjen dhe e formon asociacionin. Për këtë arsye Kosova heziton që ti implementoj ato marrëveshje dhe kërkon që të ketë garanca më të mëdha që nëse ndodhin këto gjëra, nëse i zbaton marrëveshjet, atëherë me të vërtetë është rruga e hapur për antarësim në NATO. Pra, kërkon garanci, si për shumë njohja, po, nga këto 5 vende. Po. Zoti Bytyçi, unë të falenderoj, dhe një kohësisht ju kërkoj shumë dje, sepse shkoj më shumë se që ishte parashikuar kjo bisedë. Ishte kënaqësi ju kisha në studio. Faleminderit shumë. Të nderuar dhe shikues, ndërkohë ne shkojmë në publicitet për të rikthyer më pas në pjesën e dytë të emisionit. Erdhëm sërish në studio në këtë pjesë të dytë të emisionit ku do të flasim rreth zhvillimeve të fundit politike për sa i përket kampit të opozitar, raportit të tyre të fundit me apo marrëveshjes së fundit të asaj që përmes midis Gazmend Bardhit dhe zotit Bledi Çuçi. Do të shikojmë insertin, pastaj do të kthehemi në studio për të diskutuar këtë ngjarje të fundit. Ligjin kryesor që është sot temë e ditës,
ligjin për reformën zgjedhore, pra ligjin kodin zgjedhor, të diskutohet në një komision, nën komision, strukturë të posaçme, quajini si duash, sepse nuk ka rëndësi emri, që do të ngrihet në kuvendin e Shqipërisë, në paritet të plot mes grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe grupit parlamentar të Partisë Demokratike, me vendimarrje që merren me konsensusin e të dyja palëve, dhe sigurisht që asistohen nga ekspertizë ndërkombëtare që mbulon fushën që trajton kjo strukturë e posaçme parlamentare. E drejtë, nën komision, thot Zoti Bardhi, pra është paga shumë si në 2021-shën që të kujtohet. Po. Pa, jo, në 2020-ën ai këshilli në janar, këshilli politik. Si e lexoni këtë, si thua, këtë produkt të negociatave të Zotit Bardhi me Bledi Çuçin? Pas dy vjetëve nga përjashtimi nga grupi parlamentar, ku Zoti Berisha ishte jashtë tavolinës së negociatave në rang institucional, tashmë mund themi se Berisha ka marrë edhe atë çka i mungonte, përfaqësimin institucional, sepse me metodat e tij, me foltoren e tij, me propagandë, me organizim, duke u rikonfirmuar në dy palë zgjedhje si i dyti për nga fuqia elektorale në Shqipëri, ka arritur të çojë negociatorin e tij dhe pro tij në tavolinën e negociatave parlamentare. Pra, kemi të bëjmë me një raport klasik të fuqisë politike. Zoti Berisha ka grupuar pro vetës dhe rreth vetës 40 deputet, të cilët sigurisht nuk mund të shmangen nga asnjë proces parlamentar. Dhe zotëria në fjalë, pra Zoti Bardhi, si kryetari i grupit parlamentar, ka luajtur këtë lojë politike të marrëveshjes politike. Në një republikë, patjetër do duhet marrëveshje, patjetër do të përfillet dhe do të jetë në tavolinën e marrëveshjes edhe i dyti, duke qenë se Zoti Berisha deri dje nuk kishte deputetët në parlament pro tij, me rezistencë, me protesta, me organizim dhe me zgjedhje i bindi deputetët për të shkuar afër tij, sepse ju bëri qartë që po doni të keni karrierë politike dhe po doni të rizgjidheni, mund të rizgjidheni vetëm në aleancë me mua, me militantët e mi, me median time dhe me grupin tim, dhe arriti në këtë rezultat për të ulur dhe për të negociuar përsëri pas dy vjetësh. Nuk ka ndodhur asgjë e jashtëzakonshme. Zoti Sali Berisha, siç dërgonte dikur Lulzim Bashën në negociat me Edi Ramën, tani ka çuar, ka dërguar Gazmend Bardhin në negociat me Blendi Çuçin. Pra është një rikonfigurim i pozicioneve parlamentare. Pra pjesa Zotit Berisha futet në marrëveshje, siç është futur gjithmonë opozita në marrëveshje politike.